أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبون بجيفاكت سكيميتين توكتوكم داتن يونيو 2 دومثان 2 قر شهر فرسوندي دومثان كيتي كيكتو اونه me gabu diçka jam dur të blerimit. Allahu ju shpërblef që e bëni këtë mezhlis, e në hoxha e fendin që çdo jafe mban dersin e ti të regullt, e në mujt një herë që mftojni mu. Po koha e verës e din, jatësia von, koha nuk na konvenon. Tash inshallah prap dhe vazhdem me këtë risale të bekuar të Imam Ghazaliut, e ju helwelet, do kisha than Ihya ul-Umiddin, për të mbrija duhet shumë, një dy fura buke me hangër, po i shalën ato ditë dimbrim. Të e ju helvelet i gjemat kemi ledhu 6 derse, e në ajo shumë 6, edhe tema e fundit ishte, me sa e shojmë këtu në qitab, se një njeri që donë të vërtet të jetoj e fen islame, duheshte me gjithë një hoxha e fendi të vërtet, edhe pasaj ati ti dorzohet halis si duhet. Dhe pak i tregoj do cilësit e ati hoxha e fendiu, që arabisht i thunë sheh kësaj pozite, dhe na tregoj se duhet t'i ndjek synetet mirë, t'a dje shëriatin mirë, t'a ketë pastruar epshin e vetë, ma pa kur t'a shofish në fytyrë të t'a kujtoj Allahun e pejgamberin, apo thoshte nëse dush t'a kuptojsh, thot ullu para ati dhe ngjoja dersin, nëse nga dersi ati të qetsohet shpirti, atër është pe atyne. Po edhe aty nëse së ne kuptojsh, thoshte, hiq pa fol, bile, shko ullu për para, qëndroj një 5 minuta aty, nëse fitojsh një bereqet, një qetsi në shpirt, atër a i qenka pe aty në. Pse na këshillon të këti Imam Ghazali, se e din të që dhe vjen një vakët, edhe ma para nëse ka pas, po edhe sot ka njerës muteshe jih, që pretendojnë janë pe aty në, ma fakt nuk janë. Për në une me thonë, une janë pe aty në, Allahu në arrujt, bëhet iftiraja ma e madhe. Se sali e din vetën se sa peshon, apo. Mirë po, në dynja ka të tilë, elhamdulillah, kemi pa me sytë tonë, e atyne vërtet duhet tash dhe vje kjo dersë, si duhet me usjelën dhe atyne dhe si duhet me pas qasjen. Thot Imam Ghazaliu, nëse i plotëson këto kushte, atër ja vlen atë të ndjekish, walakin vujudu mithlihi nadirun e azdu. Shembujt si këta njerës janë shumë të rallë, e azu, rallë gjendën gjemat. Janë shumë të vlefshëm, dhe ajo që është e vlefshme, është shumë pak në mesin e njerëzve. Është më e vlefshme se minel kibritil ahmer. Kibriti ahmer thuhet se është një gur i kuq, që nuk gjendet në dynja. Dhe kë thot e prek caktimi Allahut me hajr, se ne si besojmë, Allahut Teala kë don e bën njeri të hajrit për në gjennet, cilin do e bën për në gjenem, me gjitha të na jep neve një vullnet të lirë, që i themi asaj kesp në këtë dynja, a dëvim në këtë dersë këtu të dëgjëm, apo, qatë themi të një shembull tjetër, apo, qatë erën e keqe që ishim të ardhë, e këtu zdit ashtë kushe në gjevë, apo, dalim për jatsie, erët një erë e qudiqme, ma gjem mund të qudite ma shumë fakti, hoxho tipika e dish atë erë, e pun nuk isha me dresantë. Beri nuk ishte me dresant. Tamam, neve në gjimnas në për koridore e ndishim që këtë erë. Mirë po, shok tonë ja dishin edhe emra do lojeve, unë e deri aty nuk mbriva. Veç e di se është erë e një lande të keqe që është haram për rinin, e tash Allahu Teala të ka dhanë një liri ty, apo në këtë botë. A do e përdorish atë dhe do rrish në për vendet të këqia, në për errësira, në për vendet shejtanit, apo do vish këtu në ders, ndërish me lajqe. Mirë po, me gjitha të, qysh para se të kryojmi neve, Allahu e ka ditë se kush ka dëjetë. E thot, kë e ka qëllu qaj Saadeti? Thonë, Said em Shekis, i thot hadithi i pejgamberit, a.s. 40 ditët e para jeni lëngë. Mapa gjak, mapa cop mishi, e mapa fryet shpirti, ruhi, e aty, Allahu Teala udhëzonat me lajqen të në caktoj neve riskun, e gjelin, dhe ku dhe përfundojmë? A në gjennet, apo në gjennem? Qysh në bark të nanës janë ato të shkruajtura kur themi,
Jo, se me zort Allahu Teala neve të nashtije nëse jemi për në gjenë, mirë po, e ka ditë qysh në filim se ku dhe përfundim. E thot, që qaj saadeti, këje ka godit nga caktimi Allahot atë dhe gjenë një shejh efendi, një hoxha efendi, në ato kushte që i përmendëm derset e kaluara dhe një kusht tjetër nëse e pranon e i hoxha efendi u atë. E në kjo më rëndësi gjemat. Neve ta se mi mësu, e thirish hoxhën, gjemati e pranon hoxha, se pranon gjemati, se pranon hoxha e pranon, nësi dim ato e depe. Prandaj neve kur dalim në gjumat, mbajmë ders me një gjemat që nuk e don hoxhën, ama mezhliset tona, elhamdulillah, nuk janë ashtu apo. Shif keni ndajt një kohë të veçant, dhe jeni këtu, hatër Allah i të dum një qetrin, ma shumë e dum pejgamberin, dhe dinin Allah. Vim këtu, të bisedojmë pak për din. Do me thanë, është një kusht, edhe hoxha, a dhe e pranoje këtë gjallë të ri, apo këtë gjema atë li. Atëherë, nëse dhe e pranoje, që prej këtu, poshtë të djetarët kanë thanë, poshtë në shërh, Molla Khadimia, që është një prej djetarëve të mëdhenj, për Andurin Osmane, thot edhe këtu e kuptojmë që hoxha efendia duhet me pas kujdes se kë e pranon si taleve. I repti, i shkepti, nuk e meriton ti dëgjoj këto fjalë të bekuara nga Allahu dhe nga pejgamberi alayhis salatu wassalam. Hani xhamatlit e vjetër i kanë mbri këto vakte kur hoxha ka qortu shumë rënd xhamatin. Ja udhës tuar tash, Molla Jakub Hasipin e lishoi një vlla në telefon, edhe bashkë qëlloj ai dersi ku do një gjalirin, do shta ka bu muhabet, tu kalzu Molla Jakub Hasipi ders, qka i thot? O, kastravec, mshile gojen, më të ndizanin. Dhe me thanë, tis qenke për të artu të ndjysh ders, edhe, e kanë qitë për jashtë. E mu të zile, që këshu bon mu të zile. E ku ndështoj hoxën e vetë, a i tha, hup për jashtë se më tis je për i neve, pe aty a i tipi, vasëll i bën ata, e hapi me sebin e vetë, se për jashtoj hoxë e ti nga mezhlisi. Për qatë duhet me pas kujdes. Thonë, Allahu ana mundësoj të gjemë një hoxha efendi. Dhe të shkojmë ati në përderse, e tamam atë të respektojmë mirë që mos vje puna, edhe ajtë në përjashtojë neve nga mezhlisi, ama këtë vakët të fit neve, atë luks nuk e kemi. Ma dje gjamiat nuk janë tonat, mezhliset nuk janë tonat, së një thujsh askujt dil përjashtë, sot sidomos që respekti hoxha larve është zero, në nivelin zero, frigër se të kthehet, ti nxef një dishu plakën e çka do bësh? Çka do bësh? Digjet karriera, apo? Në Turqi u bo virale shumë, apo? Imam xhamie, gjaliri që kështu, ndoshta në moshën time, kamerat e xhamisë, në që zënë shkon këshili i xhamisë, e qërton kështu si me qërtu gjalin e vetë. Po edhe ndoshta sa zanë me gruan e vetë në shtëpi hoxha, i ka ardhë deri këtu, ma, edhe, fytë në fytë me, u të borat e xhamisë. Neve jemi sot që këtë deregje se, që këtë derës të Imam Ghazaliut nuk e ngjojmë, edhe nuk e kemi lexu. Ku ka be xhamat, njëherë kemi ardhë këtë dinja, mos e zgjedhish një hoxh që nëse duhet e ne kitë rinin dhe flyesh mbas ati. Nëse duhet, çka thot, flokët mos i prek kshu, prej ashtu, edhe atë debaj. Hoxha në Mahmud Efendia ka thënë, hoxha lara, talebet e mi, shkurt flokët, që? Apo, si ushtarë, sa ti shkurt, ndoshta jo, ama. Allah. Caktimi Allahut ka qenë, apo. Shembull thëmë, apo, e tash për një palë flokë nëse, si jemi në gjendje të anëgjojmë hoxën, a dhe e flyojmë jetëna, ama sa ma shumë të flyojmë, qash ma mirë dhe ishte për neve. Yunus Emre me një poezi që e reciton një hoxha efendi në Stambol shumë bukur, thot, nije lërgit tiler, mërshid arajë, arajanlar buldu, derde dhe vajë. Sa njerës shkund kërkën që kësi hoxalar, do ndalën gjysë rrugës tanë, a vese se meriton askushin këtë vakët të ndjekish. Ama ata që e gjetën, are janë nërbuldu derde dhe vajë. E gjetën ilaqin që u duhet në këtë dynja. Vërtet gjemat, është hoxha, ehlisunet, me akide të pastër, me sebiot, dhe të jetë një farloj të tërbijet këtë manë nga do një hoxha e fendi i qeter. Tash, gjdo mezhlis e ka hoxhën e ti kryesor. Edhe juve e keni hoxhën e nderuar, hoxhën sevdin. Atër, lirisht, themi, kjo mezhlis është mezhlisi hoxha efendis, atër mezhliset e ati të marim pjesë sa ma shumë, nëse jo sa që këtë deregje, mo, nuk pretendojmë se jemi evlija si ma para si ka pas, mirë po të pak të në të imitojmë be ato, dëbohet një pamje pijash kur ta shofe dhe kushi, terbijen në këtë mezhlis,
ti shkruaj ndërmend anë për kitabe që kalojnë, domethënë në për ulemat e vjetër, që kshu ka qenë edepi në mezlis. Duhet ti kthejmë ato xhamat. Nga pikat e holla e hupëm islamin nga duart, vetëm pi aty ku e hupëm mund ta ngjallim prap. Nëse do mendojmë, këtë va thom si vlla për rizat e Allahut, unë sot jam asnjë muje dëvim inshallah. Nëse thoni hoxha ai hupen ti mos hajde më, s'n dëvi apo. Mirë po e thom për rizat e Allahut. Nëse nuk kemi kujdes me sjellje ndaj hoxhës, ajo do të thotë se ne kemi respekt ndaj Allahut xhenet. Hoxha është vesile, hoxha është sebeb të ta mësoj ty abdesin, namazin, atë apo këtë. E tash nuk ka karakteri i mirë i muslimanit kur jenë zorë t'i ke ngatrur reqatet, hoxha mbrita reqatin e të tërsi duhet falem, këtu parashtrojsh pyetje ndaj hoxhës, ama hoxha kur kërkon diçka më të thellë nga ti, nuk vish për shembull as në mezhlis, apo nuk i rish nga të hoxhës, apo si ka ndodhë Mahmud efendis hoxhës tem. Tregon një hoxha efendi, e kohët e para, e thirshin hoxhën larg dikundi në ders, e hoxha qaq kushtet s'ka pas veturën e vete personale. Dhe atër në atë vakët, 5-6 veta kam pas vetur me një lagje. Tash në çdo shtëpi ka 5-6 vetura, ma para kitë lagja 5-6 vetura. Dhe thoshte, ja kërkon të dëni gjemaat li, oje, subhanallah, shif, për të ardhë kjo islam, derin të toftë të besimi, hoxha jemi dashur, e ka ullë vetën, ka thanë, a ka mundësibet ma japish veturën, se më thirin në strug në ders. Ki hoxha jënë të regon të, nuk ja ipshin veturën. Ja, tash sa e ka bleja, po. Së një apë hoxës veturën, më zdin të avuzit e hoxës, po e ka shoferin, apo. Në me thanë, kësi, sprova shkanë përjetu hoxha larët, e tash në këtë gjendje të abiesh hoxën, vallaj, kjo të regon se, sa interesim ne kemi ndaj Allahu. Tash më vjen kesë se unë e thëmë këtë që jam hoqë, ama këto bindje pëse i kom pas ma herët, isha gati një të fljoj për një hoqë, Allahu tala ta mundëson të bëhesh hoqë. Ama se cëllë i sënde bëhet hoqë. Atere, kap ju një hoqë, ara janë larbuldu derde dhe vaje. E gjesh ilaqin në këtë dynja. Binjel da okusan aklan karajë, bir kjamil mërshid e varma e njën mas. Si dush një vjetë studio. Lezoj pet bardhën njën të e zeza, prejnë A deri në Z, kretë sendet lezoj në islam. Pa ju lidh një hoxhe e fendiu, pa ti të regu aja ato finesa, aty ato olësina shif, të thonë se ti e lezojsh këtë hadith në Bukhari, ose aji hadith, aji libri hadithit, gjuhën Shqipe që i përkthym, Sahihul Bukhari, me ngjyrë të zez, që e kanë botu do tjerë, dhe që nuk është gjajis të lezojt në mezhliset tona, ama ja Musa që shpërndajt pa pare çdo kundi, ti mund të lezojsh këtë atë liber, në fund përfundojsh, ndoshta edhe ndoshta në gjendje. Se nuk duhet ashtu ta kuptojsh, kush është ai që të tregojë këtë? Hoxha jot i dashur. Prandaj xhema duhet neve me i dasht hoxhallarët, me kalu mirë, se Hazreti Aliun e kanë pyet, për që këtë njeri, çka mendon? Thot, nuk e dua unë atë. Mos be imam se ai ty të don shumë, thot, gënjen kur thot se më don. Se dashuria është reciproke. Nëse unë e dua atë, edhe ai më don mua. Nëse ai më don mua, edhe unë e u dua atë. Prandaj ti duam hoxhallarët. Hoxhën ta dush, Hafiz Salia joni Tetovës. Ndoshta dikush që ka studiun Tetov ose ka ardhur Tetov e kanë dëgju. Ka qenë imam gjatë kohë te xhamia e Sahatit. Unë e kam bri atë. Hoxha i fundit me shall me xhybe në Tetov. Gjali një evlia së vërtet. Kur shkëshim vizit të aji, thoshte, ai që vjen të vizitoje hoxhën, ja dëshmonë Allahut se e donë Allahun. E ai që e thret hoxhën e ti në mezlis, dëshmonë se e donë Allahun. Pa ne të kalujmë ma shumë kohë me hoxhallarë. Vallahi, nuk dhe kemi shumë e shumë dobi edhe për librave që dhe lezem, nëse nuk e mbajsh të afërmin madh hoxhën tante. Ato që së një flasish me gruan ndoshta në shtëpi, ti si gjaliri me babën në shtëpi, duhet të zgjedhish një hoxhë, ti flasish ato me hoxhën tante. Kadëllar miftyler, gjymle geldiler, erdhen kadilere miftyler që kanë studiu nga e bardat e ezeza, kiti kanë lezu, kitap larën herkes, jere kojdular, kiti lanë qitabet për toke jo këshuaris fizikisht, po, do me thënë, u dorzun, si themin e u predatën, se nuk qenë ka puna vesh me lezimin e qitapeve. Sen bu ilmi kimden aldën dediler, bir kjamil mërshid e varma e njëllmas. Yunus Emre, të rëtëja që jep ato seriale. Me seriale nuk jep bereqet, ama pi hoxës kërë njësh, kjo pak ndikon, apo? Kadia e miftia ka i nardhë, ali hajder e fendia, hoxë e hoxës tem,
Mifti 4 mesheve. A me shef se i mungon diçka në zemër. Shkon ta gjej që është një shejh efendi, një hoxha efendi. Dhe më në fund e gjen. E aty thot elhamdulillah tash më qetësua zemra. E kështu vin rivajete shumë edhe nga ulemat ton, të mesheve ton, të mujtehidve apo të fekive të mëdhej që ta njetën vërtet i kanë kushtu shumë rëndësi ilmit, po më në fund në jetë prap kanë kërku dikun të qetësohet kjo zemër, të pastrohet nga këto cytjet e epshit, që të njëjtën e ka bërë edhe Imam Ghazaliu. Mirë. E tash, a e gjete atë, duhet ta respektoj thot shumë, edhe me dukje, edhe me shpirt në brenda. Do me thanë, edhe gjeste tuja fizike të simbolizojnë një respekt, pra vjen themi, ama kur themi neve, kur marim si shembull nuk jam une, ose temi e ke gjetë atë hoxha efendin tanë të zemrës, a hynë në dhomën ti ku je, në xhami ku je, duhet pak, apo me u drejtu pak, ma shumë se baba ndoshta në shtëpi, mirë po sot ertë një vakët i telefonave, fëmijët tonë marin tërbije nga youtuberat Amerikan, pa i ku e njef Allahun, a i ku e din qa është hyrmet, qa është respekt, a kam thënë talebeve detyr shtëpije u japë, sidomos ato që registrojnë të parit në xhami, që të mbajnë mend diçka nga xhamia, se ditët e para mbajnë më shumë mend. Detyr shtëpije sot, kur dhe vije baba pe pune, dhe e lash telefonin dhe e presi shtetera. A i dini sa prind kanë qajtë u gjëmanë, i kanë haru që këto sjellje. Nuk qojnë fmit më në kam se kartë baba në shpi. A ma para, di eshte, a njohet dera për jashtë drangë e shtëpis, baba erthen të vrapu, bas babës vrapu eshte. Sot telefonat, apo? Pusto telefonat, ama, së nuk thujmë kur gjon se, ja, edhe neve. Na shofin neve se na zi gjumi me telefon, e mos ka presi shpifmive. Tamo, të terbije i hupon. E aqë më te për udesh edhe me hoxalarë, po si prej brenda duhet me respektu, me mbjell ndjenja pozitive, që mos bëhesh thot si munafik, se shenja e munafikut është ajo të jetë në kundërshtim gjendje e dukshme me gjendjen e brendshme. Si thot Allahu Teala në Kur'an, ata thujnë se besojnë, mirë po zemrat e tyre nuk besojnë. E mos jetë edhe ashtu sjellja jonë. Në dukje, hoxho, si a je mirë, sa ta kthej shpinën, çeki, me këtë mjekrën, me këto rraqe. Shumë kemi ngjunte të tokë si munafik lajke. Ama shtiresh, bohesh kurse nuk e dish. Ai ja tregon një tipi si vet, ai këtë muhabet, ai më njëherë vjen të mbush edhe ti hoxha, ai më çllo gjithë çesh para ftyre, vjen e mban atë fjalën e atij këtu. Do thonë se kshu i vërtit shejtani nëpër gishta njerëzit. Dhe kjo çka na bën? Neve na thën zemrën. Ama ja, detyrë ke, duhet nesër prap të takuash me atë në xhami, prap ti buzqeshësh. Me çfarë shpresë? Se ndoshta gjali vet, nipi vet do vijë në xhami. Të bëhet kshu. Njeri i pari joti në mezhlis dërie dhe dhe hecish islamin matë. Kur dhe duhet vetura, që hoxhone, automatike kam BMW dhe shkojmë neve, apo? Qa si njerës nga duhet në gjemat? Qka të bëjmë Allah në këtë dynjana ka pru neve? Vërtet ka njeri dhe për, kur thomë materiale, ndihma jo veç për pare. Po ja, që themi, s'ke vetur, më thiren në struk. Me sunarth, qka dhe bëhet? E po një mezhlis, që të vishin me lajqet, dhe që thot pejgamberi, pite dera kur dhe dilni jasht, i keni gjunat e falur, a thuin me lajqet, që këtë së në dhe bëjshim. E ndoshta dhe bëjshit me hoxha efendin, mirë po, pse jo edhe me mu, e nuk kam nevoj të më falen gjunafet, apo. E thash, tak njani t'i jep qelsat e veturës, hajde shkojmë hoxha, u borë tak në këtë sevap, qashtu ka hes islami. Hazreti Osmanat, gjysmën e pasurisë e dhanë. Hazreti Abu Bekri, këtë pasurinë e dha. Qashtu edhe islami dheri sot të neve. Po pe ku buron të ajo, sa ata e deshën shumë pejgamberin a.s. dhe i nështrun komplet. Ma pejgamberin a.s. a thosht e flokët jo ashtu me babën, u sës puna. Kishte telefon në advakët, ti kishtë tanë fmi vetë, ose një për vetë, ose fmive të lagjes, mos një me telefona, lo qka të pejgamberit. Ato tak, tak, qatë ditë dhe kishtë ndalë telefonin. Pe ku e dim, u gjemat rakin e ndalën dhe. Po kanë qenë të famshëm me burë e kanë pi raki. Atë ditë tha pejgamberi, sot ka ardhur një ajet, a nuk e ndalni më rakin? Në privat e kalon, se këtë rrugët e Medinës, si lumen, ishin me rakia të derdhura. Do me thanë, një ves që me vitet të tëra e kanë bo, me një fjalë, me një lafgoje, tak, tak. Si duhet të respektoje
gjemati, apo talebjat, shekhe efendin, apo hoxha efendin e vet, en la ju gja dilehu, mos e kundërshtoj atë, vola e shtëgjile bil ihtijaji ma'hu fi kulli mesele, dhe në gjdo mesele, në gjdo qështje, mos mundohet të argumentohet me atë. Hoxha thot gishtat derin vesh, derin vesh. Ndërkërthis, ndërkërthis. Gjyshërit tonë, shumicat e shpëtun imanin, shka ku i që kësaj. Hoxha ka thanë, e në pikë. Me që këtë fjalë, Hoxha ka thanë, kush e di sa vatani e shrujt gjemat. Në gjdo betej, e shifni dhe një hoxh, kanë diku. E sa vetave kush e di edhe imanin që këshuva kanë rujt. Se sot ti kur i bësh qorba këto punët, njerëzit, ne Hoxha larët mund ta kuptojmë që ka do thot argumenti. Te gjemati mendon se mundet edhe këshu me u falë, edhe ashtu me u falë. A e hape këtë derë, sot erdera mundet edhe tre kohë namazi me u falë. Se edhe për atë ka argument, në Kur'an thot tre herë kaloj, apo? Që shqyqyr më u harun këto tema, mos i qelim edhe një herë. Mirë po pi ku filloj, nuk ju bindëm Hoxha larëve. Sidomos kur u hap interneti. Hoxha studion 4-5 vjetë, e qanë trunin aty, për ta kuptua të mesele me parime, që është jo të parime gjemat, usulin e kuptuish. Pastaj mesele qera furuatet, edhe nëse si ka pa Hoxha në qitap, me që edhim parimin, dhe djetë të tjape gjevap për gjdo qështje. A ti e ke ledzu jo parimin, ti e ke ledzu mesele në TikTok, në Instagram. Edhe vishte Hoxha, nuk e kam fjallën për juve, kamera është qelë, se edhe ato që në kundështojnë shumë i njënë këto derse. Ma për i bëjnë krop, e në mundohen talen me muhe. Po, ani bëhu talen me një rob të Allahut. Po mirë, nëse janë ato argumente të mija që flasish, nëse thome Ebu Hanife e ka thanë këtë, ti talesh me Ebu Hanife. Po një njeri që talet se për burat e kanë gjuhë Ebu Hanife se duhet ndërkërthis, ama për gratë e pas ka haru se qenë ka në gjoks, a i talet me Ebu Hanife. Nuk talet as me besimin, as me Hoxhën Sevdin, as me ty, as me atë qetrin. Talet me Ebu Hanife. E një shejh efendi që nga të Ebu Hanifes nuk janë kur gjanë, dhe vje një rast, sa e rëtash të përmendim, ka arë një talebe që këshu e ka gjetë një hoqë, edhe non stop rinë me atë. A i hoqë atash për ta sprovu, i thot, trego drejt, a mum dush ma shumë a Ebu Hanifen. A i thot, ty du hoqë e finë ma shumë. Hup për jashtot se s'pas ke kuptu as gjanë nga une. Disa dit nuk e letë vjenë me zhlisë, qa që thash parës kanë luks ti përzampi me zhlisi. San, Ebu Hanifet janë qëtër kategori, tamam? Sa dusht t'i zgjede një shejh efendi, një hoxha efendi, një jetën tande, po ne këtë jemi talebet ati, një terbje së zlëk ndaj ati, do thot ndaj Ibn Mesudit, do thot ndaj pejgamberit, a.s. do thot ndaj Allahu Gjelle Gjellalu. Dhe mbas disa ditë, a, qka bona, se së njeton tash, një gjalliri që mësojt rije në mezhlis me hoxha efendin, 3-4 ditë si rije larkë hoxhës, mendon se dhe hupe imanin dhe vdes. Mendon se shu do i ka hyrë me një grop 100 metra në njerëzën dhe dale. Allahu mos në lasht pa hoxalar, edhe mos në lasht pa mezhlise, pa derse. Amin. Qka të bëj, qka të bëj, qka të bëj? Tash, mendon si mund të kërkoj falje hoxës. Edhe e shfrydzon gruan e hoxës. E shef, i thot, a ka mund si të më takoj që të njerë me hoxën, se du të japë një sqarim për atë gabim që e bona. Dhe kjo e merë, i vjen gjyna hajde e vlatë. Hes, Hoxha efendim falja mund të më dëgjësh diçka, urno. Thotë dhe pata për qëllim, se unë edhe para se me të të njoftu ty, unë isha Hanefi dhe ndjekësha Ebu Hanifen. Mirë po e bëjësha vetëm në praktik këtë fe, i falësha namazet si pas ishtihadit të ati, mirë shab des me fetfate ati, mirë po në shpirt hala nuk e mish aktivizu as gjan. Më thanë gjunafet hala vazhdojshë ati bëj. Kretë neve gjemat, kemi falë namaz, ama pa e njoftu një hoqë, vazhdojshim panime. Dhe fali akshamin, kom daj me një derë se mesi që ndisen e akshamit, dhe fali në ato gjynafet, kur s'rish me hoqë, rish me gjem të ri, ato të krefin brenda i që ndisen e akshamit, bësh gjynafe ma shumë, me pretekst se kur dhe falish akshamin, dhe të falen gjynajt. Po, ashtu është, ama jo me planifikim të bësh këtë, jo me pazarlëk me Allahun të bësh këtë. Edhe, Hoxha efendi, unë e kisha për qëllim këshu, unë deri sa të të njoftoj ty isha që këshu, veç në dukje hanefi dhe këshu, dhe me kësi, trupi ngurt ti bëjsh ato ibadete. Me ty kur unë njoftova, pse u bëna hanefi më i fort, prandaj ti u bëne sebeb, ta du ma shumë Ebu Hanifen, prandaj thash ashtu se ty të du ma shumë se Ebu Hanifja. A ashtu i tha u zhefen njater, hajde hese dhe njerë, hynë në mezlis. Sigurisht janë këto
temat bukra që janë mesaje, apo jo se është mashtru hoxha, apo jo se kjo ka gënjy diçka, po a mundu të gjeni, themi, behane të bukur, që të hyje dhe njerë në atë obor të gjennetit. Ama shif, ma para hoxhalarat kanë pas luks të përzan njerës nga mezhlisi, edhe a shifni për çka? Po sot neve me i pyt gjematit kalzë drejt, a mu më dush, a... blerimin, tamam, blerimin me se dasht, a i duhet në përzane ma papi me zhlisi. Na, po, si dhe pim qaj ma papa ty. Me e pyte një futbaler, apo, a hoxën e dush ma shumë, apo minutën e 97, është 2-2 rezultati, dhe ekipa jote tjape gol minutën e fundit. Cilën e dush ma shumë? Atë moment, apo të shkojsh të dersi i hoxës? A me hy pak ma thellë në zemrat tona, kush e di, të zemrat e hoxhalarve, sot qka dhe dale, se ashtu qenka, teravijat në do gjamia, kur Luka Barcelona falesh kanë për 7-8 minuta, pse Barcelona lunë me Real Madridin pastaj. E normal, kësi hoxhalar, nëse pidafen, normalisht që pastaj dhe gjemati i këshu do të na këtheje, se ishte resi proke. Do me thanë, nuk duhet ne kundërshtu me argumente hoxhën, hasret se ke lexu një qitap, shoj se hoxha është u fol diçka qeter kundër asaj që e ke pa një në qitap, mos mendo se hoxha nuk e din, duhet thuish, ej, a i ka lexu ma shumë se une, dhe njoj prap hoxhën ma mirë. Ama ku tham hoxhë, në dersin e kaluar, i tregum kushtet, apo, jo besimi. Kur e shojsh besimi se flet diçka kundër qitapit, lirish thuj hoxhën, këtë qitap kalon këshu, a me natë bëni me terbije, hatri i raportit hodë gjemat, jo se besimi personalisht e meriton atë. Kjo e para. Qoftë edhe, që si thamë, nëse ja gjenë gabimin. E dyta, interesant gjemat, kjo adë vije puna dë njerë neve të ndjem këtë, unë hoxës themi ja bësha, normalisht që, dja bësh, uala jelë ka bejnë e dehi, se gjade të hu, nuk do t'ja shtrysh se gjaden hoxës tantë për para, illa vakte e daj salati, vetëm kur ka artë ma vakti i namazit, themi jemi radit të dëfalim namaz, atër ja shtrysh hoxë e fendi urno se gjaden. A këshu jashta kove të namazit, me ja shtru, kjo e vend, si me i thonë, shkarish kote e s'faldën i na file namaz. Dhe kjo nuk i në gjanë sjeljes, talebja t'ja boje këtë hoxës. Hoxë mund t'ja boje talebës, të se hes fal namaz. Dhe, kur ta mbaroj namazin hoxha efendia, shpejtoje i pari t'ja mare se gjaden dhe t'ja paloje. Ku mbetën këto terbije gjemat? Imami, mirë po ndoshtë të qështu Barcelona Real Madrid, se është reciproke, do në t'imbushe safet në Ramazan, thosë, ej, ju që falen i mbafqe, në shtinin gjunaj dhe neve se nuk i plësojnë i safet. Këthet, abe moha, më, pik, të, i thot imamit, hes moha ku e diçka, shife punën tënde. E gjeman, këtë gjami, këtë që falet teravija. Minje duhet mbyllet kjo gjami. Mund cisht përdore dhe një kuedi ambulant, këtë dhe një dobi i qeter. Ose të përdore depove, depove. Tualet le të përdore, gjami mos përdore të kime zlis, kime zit. Minje veku hoxës, qkash respekti ndijet, dhe askush nuk ja the hundët këti njeri. Nuk themi se duhet me ju thuj hundët. Ama, si those, askushi, qka e tu folbet, jo idiot, ajo gjami let mbyllet. Për fat të keq, që këto gjamia ndërtojnë ka 2-3 miliona euro. Ndërtojnë gjamia, ta mam shenja kiameti, si thot pejgamberin. Dhe ndërtojnë gjamia, dhe stolisen, brenda s'dë ketë kurxha. Po si s'ka kurxha që pesaf gjemat, kurxho nuk ka i gjemat, që ja thot hoxës, hec moha më, u, e në ku e di qka, të, shife punën tande. Edhe mu tha, a mu se njove. Flas për çështjen se, në bajrame kur shkojmë te farefisi, duhet kemi kujdes, kur si janë burat në shtëpi, nuk u desh të hymë o gjemat. Dhe ja unë e këto tema i flas me gjuhë të butë, edhe në mundome pak me interesant të i vëj, që mos iritohet dhe kushi, hoxha e, tash ajo me më pik të, me dhe tash e boni. Se ka shumë sinonime kjo shprehja, po, tash hoxha e ka, dhe pika, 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 thot në mes të gjamis. Qka presish për këti gjemati? Ma pa më thujnë, hoxha, pse kësë disesh për në gjumat dhe njerë me gjematin? O, po unë i kom bledh do bie. Dhe dë një ditë, kur dëmë këtë filmi,
kamera ka edhe të xhamia jonë. Po shukur Allahut me odborat jemi mirë, tash për tash, kemi pak probleme disa tipa në xhamia, që nuk e kuptojnë se ti, derisa nuk e dush atë hoxhë, mos hajde në xhami. Që? Kalon kjo, dhe vje që tash, dhe nuk duhet të rish në mezhlisin e ati. E tash për tash, aj është imam, nuk dhe rish aty, apo? Mos e kesh kuptojnë njëri, në troj vendin. Tjetër, nuk dhe ishpeshtoje namazet na file në praninë e ti, se edhe kjo duket si kur shitesh ma musliman se aj. Hoxha themi, e fali farzin e akshamit, e fali edhe sunetin e akshamit, ka që mund të falet edhe një namaz tjetër, kalon në hadith Tirmidhi është, duket edhe në Ebu Daud kalon, namazi e vabin, pen 4 deri në 20 rekat mund të falet, e tash hoxha jot nuk e fali atë, ti tash, para hoxhës tan të falisht, po kush të amsoj atë namaz tyve, shko në shtëpi i fale atë, nuk themi mos e falë, ama shko në shtëpi i fale. Dhe dhe veproje, vetë me ato gjyra që ja urdhron hoxha, aqë sa ka fuqi. Themi, hoxha të ka thanë, qka themi, mbush 5 litra uj, ti dush të bojesh ma musliman, i mbush ish 10, nuk është mirë, 5 litra, në 5 litra lene. Kjo sa i përket asaj të dukshmes. Tash të themi si duhet tjetë respekti me shpirt prej brenda. Që kjo shumë e rëndë si gjemat. Kulle ma jesme'u, uvejek belumin hu fi dhahir, la ju nkiru fi lbatën. Qka do që dëgjon nga hoxha në ders dhe pranon atë në dukje, a bon këshume ko, po, ma i reko. Duhet edhe pi brenda të thujsh atë. Allah, ja Rabbi, pa fund falemderimet të qofshin tyë. Gjitha to libra ja kam lezu hoxhës tem. Ja kam gjua to derse. Vallahi, as një shkronjë bile për brenda nuk më ka kalu. Pse be, hoxha, ma këtu e teproj. Vallahi nuk më ka kalu. Bilaj s'më ka kalu, talaj s'më ka kalu. Ua sugjeroj edhe juve, që ashtu mbaj një zemrë ndaj hoxhalarve se nuk ka zarar. Mund të duket shumë absurde. Mund të duket ma pa dënjerë që e prishin fjallorin be hoxha. E lishoj, u këzdit shumë, e jo dhe një haram të madhë këshu, po që, me këtë parës më dhe, të shkronjat e quditshme, apo, më të shkojë ndërmen, shife hoxën, e stekfirullah, më mbaj pa ma hoxë se hoxët, ama, se thot edhe gabimin që ja shef hoxës, duhet ja komentojë për pozitiv. Dhe njerë mund të ashojsh hoxën shumë nervoz, be, edhe hysh pa leje në ati, themi në dhëmë, pa qka është, be, ka hy pa leje, po u këzdis. Për jashton për dhomet, pisklon, qërton, elhamdulillah, që e kam prap hoxën që më shef të arsueshëm për të më qërtu. Po me se pat hiq, kur në vdes nana edhe baba, as temi, ah, ku me të kam prap të më qërtoje, po vesh të kjem gjallë. Njët edhe me hoxën është ashtu. Ama ne i hupëm këto gjemat. Ne filum të parit hoxalarët, i hupim prandej reflektojë edhe të gjemati. Do me thanë, gjithë shkat që dëgjonë, dhe banë si kur pe jashtë e pranon, duhet edhe me zemër të pranoj, se këto janë zotin arrujt, cilësit të munafik lëkut. Junejt Bagdadi, rahimeullahu ta'ala, ka hy në gjami dhe ka mbajt ders, dhe ka thanë diçka, disa gjematli kanë reagu, hoxha efendi, a nuk është kështu ajo mesele. Junejt Bagdadi, in lem tu minubi, fa të zilu anë një. Asëm besoni mu, largoni nga une. Se ty do t'jetë zarara jo, sa her që dë rish me hoxën, pa i besu hoxës, ose një dit dë dalen me i dan ajo, ose sa her që rish bësh gjuna se në dukje shtiresh ndryshe, pi brenda shtiresh ndryshe. Dhe këtë mund të dhe ju vetë të ndjeni, jo vesh me hoxën, mund të dhe të tezja, të inishtja, të kojshia, të gjallimiqës të ndjesh. Me një veku nuk të du njerëzit e ndjen be zemrat edhe, s'ndijet rahat diçka. Për qatë, ose ti largohesh për aty, ose nësë vendjo, ti thush, a ka mundë si edhe një në dyqanin të, mos hysh se, ku e dive ti pak, ma prishish disponimin, apo? E që kjo është mali jem, nuk e kam borë shunet gjdo dit me ty të rasprave, me të tregoj se pse e shes që kaq, apo pse nuk e shes që kaq. I thush një dit, a ka mundë si ti, sot e kësaj dite, hup, mu edhe njerë më të shof. Qashtu kanë bojnë e hoxalarët, gjamiat janë dyqanet tona, hoxha me pare tuje e ke bo. Po merinin tone banë. Fli umbrinin, studium ato, në thirën njerëzit, ja punsohu që këtu. Po ja, elhamdulillah, në mezhlisin ton atje, këtë mezhlis,
mos e kisha ndjet dersin e dytë nuk do kisha ardhë. Se unë jam, mundohem të jem, e më thëmë unë jam, mundohem të jem transparent. Dhe kun së më ka ardhë mirë, më shkandë, i kom bo do behanet e mija dhe mos kena shku dhe kundi. Këtu bon me muaj, inshallah me vitet të tëra. Allah ju shpërblef gjemat. E kësaj së një hikish, kjo një ndjenjë që së në resh këtë ndjenjë. Njeri zemrën e vetë së në renë. E dush këtë njeri e dush. Se dush, se dush. E janë Stambol. Kisha një 2-3 hoxalar. Ta shpizortit se mjep mësim. E ne mundohem të izbatoj këto. E depe, ama. Shtirem, be. E ne shkoj të hoxha i zemrës që e du më stepërmi. Thomë hoxha më falë, më më kesh kupta. Nuk o gribet kjo. Ama që këtë drejtort me dreses, be. Si me pa shejtanin se du hish. Mos be se gjyna. Vallaj që ashtu thash. Nuk du. Vallaj, kur thash pik për presje, nuk i ditash fjalët, po thonë, nuk e dube unë këtë njeri. Ja ki dhe bojt sebe, unë dhe e la medresen, ja ki dhe shkoj e pik tu. Po kush jam unë e të shkoj, a i pia ty, apo. Edhe u detyrum, elhamdulillah, bash ishte fundi i vitit shkollor për të mbaru, caktimi Allah, telefon, eski gjami, u liru vendi, a, thash, tamam, po bo rizil, se së nja durojsh ama këti, fytyran, sot dul të prathtari me i keq i medreses. Njani i pia ty në tash, skali dhje kush i. Trathar dul, zemra e ndjen be xhamatat, se un kam shku aty me sinqeritet. Kur dola unë tash më lirohet edhe goja apo tham, e s'u ne durojsha çka kët. Kët grupi jon që mbarum në atë vit, ç'a drejtor, au astaghfirullah shuqur shpëtum pikë këti. Domethën kretë kemi pas atë ndjenjë, ç'a që doisha të them. Nëse mund vjen kjo ndjenjë atje më rahat, ja çfarë temash hapi këtu. Domethën edhe juve e keni zemrën e pastër ndaj me që i bëjmë këto mohabete. Ti shandej dhe konë me rezervë, dhe pisha qanë qaj, e në mo javës qeter, mujnë qeter, së ndë kishi martha, po. Allahu ju shpërbleft. Faleminderit shumë që e bëjni këtë mezhlis, ndoshta këtë se kom hapë me shok të mi më të ngusht, po ja këtu e hapa e në bashkë para kamerave e hapa. Pa leti shkoj e bese ku më ndinë, unë e para ftyre, më hyni nerva gjëmat, po nuk mundet, be nuk mundet, i ledzojmë neve këto qitape. Neve detyre kemi njerëzit që s'janë hoxhallar, njerëzit që s'falin namaz, njerëzit që s'idin këto punë, po cilemi sa ma mirë me atobe. Po dhe vije pastaj, duhet njeri të dije të afljoj vetën për qerët, be, jo qetrin për vete. Po, shembul, apo kushti primari hoxhës duhet që ajo tjetë. Erdhë vlauim, shuqyrë është namazli, i do këto punë, dhe ka ardhë. Me kofer, arras kapit, duhet hyje një abdes të amare. Po çka ka lidhje se nuk konë dzanës i medreses, për shembol. Tash neve në kondoft, kalujem për aty, njëherë më dodim bas jatsis, vakët jatsie, hyjnë abile, qëfar respekti, ato profesor aty, hec hoxhë urna, e falim jatsim bashk, hyjnë amore abdes, më dhanë qikolat, qaj, mua bet, bonëm, u knaqëm se muslimani jemi be. Po ti në medresen, do shta, ma atraktive në sytë botës islame, një prej atyne ma atraktive të mje, Mahmud Efendis, Allah i ta ka mundësu që jeshtë drejtor, i thash, Hoxha Efendi, ka arë vlej, a ka mundësi, do në abdes, mane. Ma boni, oh, kusin shpine vetë, ej, në medresen e Hoxhës tembe, ti kush je, tha edhe njerë mos përsëritet, oh, po tash në zort ishte ky, unë e gëltita hatri i këti, që shqenë për mu e pia dit dhe isha për zampi me dreses. Ama e shkryta, si thujnë turkët, plaka i aldëm, këti unë e jam blodha bjetë. E në mod prisha një kiks të aboje. Dritja plasin ftyrë, se prishet edhe terbija ati për balë, kur ti e prishisht terbijen dhe ati. Pra ndaj dhe sot gjemat litë, së në presin një gabim të aboje, hoxha tja plasin ati. Edhe tash një natë në mban neve nasihatë drejtor i me dreses jam. Në mban nasihatë në mesgjit kur jemi, mos folim se shkojnë se vapet kotë. Ju pëse se njifni nuk bëhet kjo gribet. Ta njifshi dhe ishte gribet. Tha, gjyna është ande kënde, të nesër men, aj me një shokun e vetë me telefon, drejtora, apo me telefon, me zgjitët. Tha, a nuk ishte mbare? Me zgjitë të folet. Kitë në zansit, oh, gjibone bete, e vla, e bona se qatë ju më kisha. Qatë tje, thom, kur rot diqka me dashni kur bëhet, të di palet e dunja një qetëri. Pit nesër mitë kitë në zansit dhe bosi bë, shushë, jo, halal, kofse në mund kisha një këta, apo, po thash, ku ishin një njëgjeven, apo, ama u deshta të regojmë, shqiptar jemi, dritë problemin e pa, neve duhet të hapim, po shqyqyrë, kjo ishte mo vitin e fund. Mirë, ka erdhëm be këto, pse u bo qash me shlisi sinqerë, kjo nuk qenë ka mire dhe shumë sinqerë me qenë se e hup kontrolën njeri.
E, subhanallah. Thonë edhe ne si jemi të lamë, do më thonë ne kina bo gabime ndaj hoxhallar, dhe ama që mos e detyron njerit mos ja bjerë deri këtu. E ne do probleme qera ka, po, se herë sikur me një kiks me njerë ja kam këthy, jo, ma pru deri këtu. Se mu që mbohet gabimi, ose unë ty nëse të bëj gabim, ti hatri jem, ose hatri mezhlisit mund të tolerysh, ama nëse ven një jabanxhi, që ti e ke për qëllim, edhe kytë përfitoj diçka ma shumë për fe, ti bojsh pengjesën e për këtë, po ti bojke pengjesë edhe për davetin tem, e aty prishet pak e në sjeldja, edhe duhet të prishet. Për herë, anë i hoxha ka thonë, hë, në shpull, hë, e në faqen qeter, nuk jemi shëriati Hazreti Isës, ne jemi shëriati Muhammed Mustafa, s.a.s. Kush ta krisë në shpull? E në ti dja krisish në shpull. Shkaq? E nëpse dhe vijem, apo e buhanish ja ka thonë, kusht të silet kesh t'i këtheja me të mirë, ama, ja Musa që, aty e hupëm do shta, sabrin, ama fitum, na dul, hajrë, alhamdulillah. Allahu nuk në ala askundi. Drejt, si me kurdis, fundi, tamam për tasos vitin shkolar, ja thash ato që i kisha, ja plasa në fytyr, e ne më thira në telefon, eski gjamia, është liru një vend, tamam, thash me njerë dëvi, hish moja shof këti fytyrën, edhe ga dora e këti nuk e mora diplome, e mora nga hoxha jemi i dashur, alhamdulillah. Mirë. Po, do me thanë, du e shkemi, me respektu hoxhën, pas gjithë këti mua beti, tamam, dhe mos ta kundështojmë atë, qoft me vepër, qoft me fjalë, që mos ta fitojmë cilësinë e munafik lëkut, edhe nëse nuk ke mundësi ta bësh këtë, e shofish se nuk e dush ti atë, ta dish se dhajsë të dhëmë ty. Jetruku sohbetehu, ila in wafika dhahiruhu batinehu, dhe lane dersin e ati, nuk dëshkojnë me zhlisin e ati, njënës ati qetësohet zemra, dhe të pajtohet e dukshmja me atë brendshmen. Mendjenja negative nuk vjet te hoxha, se ma pa prishet edhe ambienti këtu në mezhlis. Edhe për këtë kemi shembuj plot, ndoshta edhe te ju ka ndodh, në për mezhlise, ndodhin se s'keni shumë faj edhe juve, se neve hoxhallarët kemi ngjec pak, këto derse nuk i kemi lexuar, tamam sa duhet ndoshta. Ama me që lexojnë xhamat, tu besojmë, vallahi do fitojmë. Edhe ne si hoxhallar, edhe ju, bashkërisht dhe hese islami ma para. Pastaj, nuk dhe shoqnohet me njerëzit e këqin që folin keq për atë hoxha efendi. S'mundesh, ende e dush atë hoxh, ende dhe mësush diçka nga feja, nga i hoxh, ende dërish ma që i thot hoxhës tanë bidatëshi. Myshrik, tervish, valzon, këcen, lun. Pas një në për këtë nëse kina bo. Asë është gjuna kjo i ftiraja? Mirë. Dhe nuk do t'ja hape dyer shejtanit, se këto momente, kur mësohet njëri një gjojë diçka keq për atë njëri që e don, ka edhe hadith pejgamberi a.s. ka thonë, mo, një musliman, a e dush, mos i ngjo ato qërët që ka flasin për atë, nëse je bind se vërtet kjo është hakikat njëri. Ta shte shofish, a kjo mund t'jetë ma hakikat, a kjo që meret me, nuk dhe përmendim gabime, me 100.000 harame, ta shkojsh këtë e ngjojsh që flet keq për hoxhën tënd. Thot, nuk duhet me e hap dyer shejtanit, dhe e mbaje sahanin, do me thamë pjatën e zemrës të pastër, nga yndyrat dhe nga lomet që mund t'i shtrije shejtani aty, se ne jemi të dobët dhe me fjal njeri ndikohet, apo, sa e gjeta një hoq, hysh, e pysish themi dhe një hoq, qëtër qka me ndonë për këtë hoq, po ti ku e njofish atë hoq për internet, ti duhet të rish pak me hoqën. Tash për hoxhën që vjen çdo javë te juve këtu, ta pyesish dëni hoxh në Kosovë kush është ai. Ai do të pyese ku ka studiu, në pi studimeve hoxhallarët e din kush në çka thërret dhe ka kush është. E tash të ta prishë mendimin pozitiv. Një njeri që ti se nje sa duhet, tu e pat këtu hoxhën e mirë. Prandaj duhet me ruaj zemrën nga këto mashtrime të shejtanit. Sa dakika janë bo për afërsisht? 40. E pesa, po, po e kom, kitë mu e kom këtëm, s'duhet të apjus kamerën. E mirë. Po, kjo djetar poshtë të thotë se është një nimet i math të kesh kësi hoxhën, sidomos nëse kam brimon dhe regjën bëhet evlia, që mo
juve nuk e keni atë fat. Se ndoshta për Hoxha Efendin unë s'm flas po. E tash ndoshta im çefat e vlialloq, po një ditë të dalen meydan. Ama Turqi për shembull i kemi pas Hoxhallarët, vërtet ja kemi pa edhe kerametet, ja kemi pa edhe fjalët si u kanë dalë mbas disa viteve, se çat e thot. Duhet me janë gjuhë fjalët mirë, edhe nëse nuk të konvenon, edhe nëse nuk të pajtohet mendim jot i brendshëm me këshillat e ati, prap gjoja atës a i të donë ma shumë ty të mirën se sa që ti ja duash vetës. Se e ka pastru punën me nefsin e vetë. Dhe si e pëshembuj, si e pëshembuj, ni Hoxha Efendi ka artëni gjematli që sot shumicat e gjematit në vinë neve me këtë pretekst. Hoxha, lutu se ma ka artë vakti të martohem. Apo. E neve Hoxhallarët me që s'jemi evlia dhe nuk e dim çka do ndodhet të nesërmen, që as evliat nuk e din çka do ndodhet të nesërmen. Allahu Teala kujt ja bën me dije çato e din. Mund të jetë me laqe, mund të jetë pejgamber, mund të jetë edhe evlia. Këto argumente ku janë? E në Kur'an i Kerim janë. Nana e Hazreti Musës mos ishte pejgambere? Jo. Ama Allahu Teala ja bën me dije se faraoni i vret fëmit, meshkull, meshkuj, mere fëmin të ndë shtje në sepet, në shport dhe lishoj në lumin nil. Shumë absurde kjo, apo, logika s'ta pranon këtë, shpirti i nanës nuk e pranon këtë. Do t'a kthejmë si pejgamber, Allahu Teala i tha. Kujt? Nanës Hazreti Musës. A ishte pejgambere? Jo. Kësa i thunë, ilham. Do me thanë, t'jep haber, Allahu Teala, nga gajbi, nga ardhshmja, edhe pse s'je pejgamber. Neve atë në ndodhe, se di, presim do një ditë, ndoshta. Neve me intereson të ku ka dhe një altan të gjim apo, ose estakfirullah apo si dëdale dhe një rezultat e po për harame veç shejtani mund vjetë ta të regoj atë rezultat e në të thos e luje 3 plus, 4 plus zion këta e në bashkë minutën e fundit ta promashe penalin e lujtar apo. E në të ta bëje shejtani për pak apo, si ja ka bo ati njerit në Kumarhane. E kështë këshu kartë një gjallëri ka thanë Hoxha Efendi bëndua du të martohem dhe kartë një farloj mundësie. Hoxha i ka thënë, musu marto. Mas, be, Hoxha. Sot, evlijaje, ma i madh bile me ta thanat, cili ti besonte. Hoxha, mas be se kitë punët e kemi regullu, t'lutem musu marto. Tre herë i thotë, musu marto, ky nuk e njën, shkon martohet, në kitab kalon gjemat. Nuk do të thotë se gjithë një do ndodhe që këshu. Ama i Hoxha Efendi, do shta me lejën e Allahut, ka pa diçka që qërëcën e kënë toa. Martohet ky njeri. I lindin tre vajza, të trejat ku rriten, para dyqanit e kanë shit veten me pare. Dyqanit, thujnë pazarit, pazar është. Ja, ma pa i kujtojt, a, Hoxha më tha mu, mos martohen. Po, ma kanë kalu 30 vjetë, a mora kur ta shofim zararin e asaj, e ma pa të bindemi. Ka kësi shembuj plot, mirë po, neve sot jetojme një vakët fitneve, ti martohu, bëne atë obligim që duhet të bësh, ma pa inshallah, dhe lutemi Allahot në i ruje e vlatët. Se ka gjema tre ilme, tre dije. Yç ilimle Muhammed oldu ihja. Allahu Teala e mxhalli Hazreti Muhammed Mustafa s.a.s. me tre ilme, tre dije ja dhatë. Birini nehjolundi itmeje ifsha, të parën e ndaloj, i tha Muhammed Mustafa s.a.s. Këtë nuk djam sësh askujtë. Kjo është ilmu në nubuve, veç pejgamberët, janë do informata, që i din veç pejgamberët edhe askujt qeter. Nubuvet ilmi dirbu ilmi alaq, kjo është dhja më e lartë, është dhja e pejgamberëve. Do me thanë, veç dy pejgamberë kur zateken mund t'i folin ato tema. Temi Hazreti Ibrahimi me djemët e vetë kanë mund t'i folin ato tema. Këto tema me gjemat apo me sahab nuk folesh kanë. Bu maksus tur ana olmas huvejda. Ki ilëm është maksus special për pejgamberët, nuk bëhet ashi qare. I kin gjidir shëriat shemsi garra. Umuma emronuldu itmeje ifsha, buhu gjettir umuma olduk ihja. E dyta është shëriati që shkëlqen si drita e djelit. Do me thanë, nuk ka nevoj për të në qeftu kur gjë. Këtë duhet të adim këtë. Umuma emronuldu itmeje ifsha. Pejgamberi udhru që se cilit këtë, tja mësoje që neve do pyetemi fiks për që këtë shëriat në botën qeter. Buhu gjetir umuma olduk ihja. Ki është argument jonë, shëriati. Neve për këtë dhjapim përgjigje dhe këtë hoxalarët duhet të studion se me këtë Allahu Teala nam gjalli.
që do të thotë një njeri që se din shëriatin, që se një shëriatin, ju duhet të arini atë sa ju nevojitet juve. Farzi, vajibi, agjerimi, zeqat, e kështu me radhë, që ato po i ditëm, jemi të gjallë. Edhe ato që duhet të dim nëse si dim, nuk jemi të gjallë. Yçün cühas olup ahyara ima, ledun ilmi olup, hakka gidelim, cemali ba kemali seyredelim. E treta është has veç për evliat, që këto që mund din diçka që neve nuk dim, se kjo është ledun ilmi, me këtë të shkojmë të udhtojmë në rrugën e Allahut, që ta gjejmë inshallah rëzan e Allahut. Ledun ilmi, apo, wa alemnahu min ledunna, ilma kalon në surën kef, në Hidrit, a.s. Ka dy rivajete, disa thunë se s'ka qenë pejgamber, Allahu Teala thot, ne ati nga ana jon, ja mësuam një dije, që as Hazreti Musa bile, disa pe atyne nuk i din të kumo mbet në muslimant e thjesht. Prandaj, gjemat ndoshta këto hoxhallar të vërtet kanë mbet shumë pak. Mirë po, librat e atyne egzistojnë, këshillat e atyne vazhdojnë, ti lidhim zemrat për ato, qashtu vetëm mund të shpëtojmë edhe nefsin ton, edhe imanin ton, edhe veprat ton, apo edhe të familjarët. E shovim se këta njerës që janë lidhtin e hoxhallarve fort, 3-4 generata e vazhdojnë islamin mirë. Të tof kemi asi. E shofish hoxhe ka pas tërgjyshin, hoxhe, pi që këtyne hoxhallarve. 4-5 generata vazhdojnë, a i bereqet. Nuk është kësi hoxhe, Barcelona Real i kara, teraviz ma frek, gjalin për kërkund. Vajzën për kërkund. Në më tha, nuk vazhdojnë as një brez ma të posh, kur nuk i lidhim zemrat për që këto hoxhallarve. Prandaj, neve le t'jemi vetëm si funksioni këti mikrofonit i kamerës. Ja, këndej është, një shok ma bo një shumë qefin se e kish pa që këshu një andër. Hoxho tha, e pash andër, hoxhën tanë Mahmut Efendin, po ishe në ti në andër. Si ishte andra, a i rinë të qashtu, si e ka pa në internet fotografin, nështë a me kolis që këshu, thot ti ma bëjshë që këshu, me gisht ka i. Po, për që këtë ne, ta bëjmë që këtë detyrën këtë dynja, usos vazifja jo. Me gisht, a i dhe ta bëjmë me gisht ka pejgamberi al-Islam, dhe ja, shpëtum, inshallah edhe në botën tjetër, ja rabi na bashko me këto ulema, me Imam Ghazalion, me këto hoxhalar, shekhler, efendiler të vërtet, dhe ban fund ja rabi na shti në gjennet, të të shohim edhe ty ja rabi, edhe të fitojmë rëzan tënde, bashkërish me këtë gjemat, me evlatët ton, me nipat dhe mbesat ton, ja rabi dhe me të afërmi ton, gjithë së bashku, velhamdulillahi rabi lalemin, ila sherafin nebiji, wa alihi, wa ashabihi, wa mëshajkën al kafe, velhamdulillahi rabi lalemin, el fatiha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, shaitanir rajim, bismillah.